Intimidon kundërshtarë duke përdorur të gjuhën seksiste, ka Eros, politika apo shteti? Jo, kjo. Këtë gjumë varet se si e dëgjon, varet se ku të shkon mendja. Çështja është që ku të shkon mendja kur thua? Jo, ato janë fjalët, ato janë fjalë. Apo Qirje Sali. Ato janë fjalë të cilat janë fjalë reale dhe që në atë kontekst. Reale janë, po në cilin kontekst? Janë reale sepse dihet që janë fjalë greqisht. Dhe në atë kontekst bashkojnë bashk palën që i jep firmën ati faqeziut që ka dalat jeni marë me faqezint që flasin për helenizim të i marës. Ka një thjeshtë. Për sëri, ka Eros pushteti apo jo? Kam parë një video sot shumë interesante. Ke qërë një moment, nuk e di që ka qënë, një gjë bukurie, o misi, o këtë unë, vite për para, kur thoje që e kam lënë sportin, sepse erotika e trupit edhe po lë këtë dimension për të shkuar të erotika e artit, diçka e këtill, e gjithë, vetë në këtë verbin erotik të politikës të intimidosh gjithkohon kundërshtarin? Jo, kjo nuk ka lidhje. Se e përdor? Kjo nuk ka lidhje. Është retorik edhe është arti retorikës që të luash në teun e thikës fjalës. Pastaj kush bie viktim e njërës anë apo anës tjetër të teut, është puna e viktimës. Unë nuk e qoj teun në anën që gjëja kthehet në vulgaritet, besoj. Jo. Jo. Kjo e ka vajzë, sa shef keni që ktheheni mbrapsh, nuk është të njëti te. Kjo s'ka te fare, kjo s'ka te fare. Kjo është thjesht kthimi mbrapa. Kthimi mbrapa. Po patjetër. Nuk ka asnjë konotacion. Absolutisht. Andaj po them që nuk është faji im, nuk është përgjegjësia ime, nuk është që njerëzit më përpara mendojnë instinktivisht se sa mendojnë. Nuk është jo njerëzit, se si janë njerëzit, janë disa njerëz që mendojnë ashtu, të tjerë mendojnë ndryshe. Ata që atyre që shkon mendja ashtu, duhet të shohin mendjen e tyre, jo mua. Pra njerëzit duhet mendojnë së pari intelektualisht, pastaj instinktivisht. Jo, është janë të lirë të gjithë mendojnë çfarë duan. Nuk e gjuan fare këtë të them, unë di të them që unë mendoj dhe unë mendoj. Domthonë kjo dihet që arti oratoris është te u i thikës gjithkohës. Në list, edhe këtu. Gjithmonë në te. Jo, se në qofë se shkon shumë në njërën anë, o bësh i mërzit shumë. Kam betur gjë më të pathon në këtë te? Kam betur gjë pathon në këtë verb, në këtë te? Kundër kundërshtarit? Gojore. Ja prapë. Pse duhet ti lexosh? Lexoj si duash, po unë nuk i them ashtu, i them ndryshe. Sepse duhet ti lexoj edhe për ata që i lexojnë, ëh? Jo, po ka plot që 5%, 3% që i lexojnë kështu. Unë i drejtohem atyre, unë i drejtohem shumicës gjatë gjithë kohës.